178 qytetarë kanë marrë ndihmë juridike falas gjatë këtij viti në qytetin e Korçës. Kjo ndihmë ofrohet nga Qendra e Shërbimit të Ndihmës Juridike Parësore nga juristë të specializuar. Kryesisht të ndihmë kanë të drejta përfitojnë personat në pamundësi ekonomike, viktimat e dhunës në familje, fëmijët e mitur, personat me aftësi të kufizuar, si dhe disa kategori të tjera në nevojë. Interesi qytetarëve sa vjen edhe shtohet, ka ditë për ditë ka raste të reja për çështje të ndryshme, ka që vijnë për ndihmë juridike parësore, ka edhe që vijnë për ndihmë juridike dytësore që janë për përfaqësim në qykat me një avokat falas, të cilën ja mundësojmë ne nëpërmjet Ministrisë të Drejtësisë. Çështjet më të shpeshta që janë për zgjidhjen e martesës, për kujdestari, për egje zotësie, për të vepruar për personat të cilët kanë pamundësi. Fillon që në informacioni ligjor, këshillimi ligjor, një shkresë të drejtuar një institucioni për një problematik që qytetari mund të ketë dhe që ne mundojmë që t'ia zgjidhë. Ndihma ligjore falas mund të merret edhe online përmes platformës juristionline.al ose të shkarkohet si aplikacion. Kjo zyrë e cila varet nga Ministria e Drejtësisë është çelur në dhjetor të vitit 2022 dhe vitin e kaluar ka shërbyer 338 qytetarëve.